Ndihma shpej Gjilan u dha. Shërbimi urgjensës në Gjilan po përballet tash e sa kohë me mungesë të stafit, gjë që po shkakton vonesa në intervenimet në teren. Gjatë ditëve të punës do të thotë kemi në funksion dy ambulanca, nga ora 7 deri ora, domethënë 20, kurse gjatë natës dhe vikendeve është në funksion vetëm një autoambulancë. Kërkesa jonë ka qenë që edhe gjatë natës, do të thotë edhe gjatë vikendeve, që të mbulohet qyteti Gjilan me dy autoambulanca në 24 orë, po me këtë rast kena siç duket mungesë të stafit teknik. Gjilani me rrethin një komunë mjaft e madhe, për momentin funksionon vetëm një ekip e ndihmës shpejt. Edhe në rastet kur kemi të bëjmë me dy aksidente ose dy probleme për një hershme, është pak problem me urgjinë, ose duhet patjetër me aktivizu ekipën e dytë, e cila është, themi, jo mjaftueshëm funksionale për me dalë me një herë, për shkak se nuk po ka staf mjaftueshëm, sipas, më thonë, sipas menaxherëve tonë, edhe kështu që po duhet me urgjinë disi. Megjithatë, qytetarët shprehen të kënaqur me shërbimin dhe arritjen në kohë të këtij ekipi. Jemi shumë të kënaqur në momentin që i thirrëm këta na përgjigjen më një herë, varet ku qëllojnë, çu qëllojnë për terrenin, veç momentit më një herë reagojnë dhe vinë. Shërbimi i urgjencës së Gjilanit ofron shërbime edhe për komunat e tjera.